Dashamir Xhika, ish kreu i autoritetit rrugor, ka lënë qelinë para burgimit 6 muaj pas arrestimit për abuzime në tenderin e rrugës Tiranë-Elbasan. Ka qenë gjykata e apelit për krimet e rënda, e cila të martën i ka ndryshuar masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie. Kjo me argumentin se Xhika nuk është person me rrezikshmëri shoqërore dhe nuk ka mundësi që të prishë hetimet, e për këto arsye duhet i zbutet masa e sigurisë. Sipas prokurorisë, Xhika në bashkëpunim me dy vartësit e tij, Aksel Qurduka e Alben Salite, si dhe të tjerë persona kishin krijuar një skem korruptive, duke i shkaktuar një dëm prej 37 milion dollarësh në buxhetin e shtetit. Nga hetimet ka rezultuar se kontrata për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan është amenduar 12 herë, që prej nënshkrimit të saj në vitin 2011. 3 javë më parë dhe gjykata e apelit e Durrësit ka ndryshuar masën e sigurisë për Xhikën për një tjetër abuzim në ndërtimin e rrugës Elbasan-Gjinar.